Një baba që ushtronte dhunë mbi fëmijën dhe gruan e tij. Është ky rrëfim i tronditës i djalit të Bashkim Mekollit, burrit që dy ditë më parë vrau bashorten e tij, vetëm 16 vjeç. Qartazi teksan poshtë dhimbjen për humbjen e nënës. Djali denoncon në News 24 se i ati konsumonte shumë alkol. Dhe jo pak herë ai dhe nëna e tij Demirk Mekolli qenë viktima të dhunës, një dhunë e pa denoncuar në autoritetet policore. Kjo ishte arsyeja kryesore që edhe pse në moshë të mitur, ai vendos të emigrojë jashtë vendit. Ai konsumonte shumë alkol, abuzonte me alkolin çdo, po thashë çdo ditë. Dhe dhunonte në familje. Këto kota fundit me mua nuk vinte dorë, sepse unë kisha ata kohë që i dhaja presion. Çfarë i thoja? I thoja që do të denoncoj në polici, do të furbuk, do të këto gjëra. Ndërkohë nënën e dhunonte. Dhunonte vazhdimisht nënën. Djali kujton se për herë të fundit kishte folur me të ëmën vetëm një javë më parë, ndërsa ditën e ngjarjes pak momente se të ndodhte krimi, i ati e kishte marrë në telefon dhe aty kishte dëgjuar nënën që e thërriste në emër. Në mëngjes më mori babi vetë, as 5 minuta, as mos e më as 2 minuta nuk kemi folur, më tha çfarë bën, si je, mirë. Mirë, çfarë bën juve? Na do kodi që vazhdoi normal. Në thriti Emilian, vetëm emrin dëgjova unë Emilian dhe ato tjera nuk e gjej sepse ai e mbylli telefon. Teksa përpiqet të gjej psen, djali thotë se jati vuante nga depresioni dhe ishte kuruar për këtë sëmundje, por pa rezultat. Madje kujton dhe një ditë kur i është drejtuar spitalit në Tiranë. Nuk e mbajti spitali i Tiranës sepse nuk ishte i siguruar me sigurime shoqërore dhe nuk ishte kartën e shëndetit. Po i dha medikamente, pra i tha që vuan nga depresioni dhe duhet kurohesh apo i tha thjesht ik në shtëpi. Vuan nga depresioni dhe duhet të kurohesh. Dhe mami me mundimet e saj që punonte çdo ditë 100 orën katër të mëngjesit dhe deri në 8 nuk punonte asale, i mori dhe 2 muaj u kurua. Dhe medikamentet nuk kishin rezultat. Me dhimbjen e thellë, i mbetur pa nën për shkak se babai i tij vendosi të jap fund jetës së saj, 16 vjeçari kërkon dënimin e tij me vdekje. Unë kërkoj që të jepet dënimi me vdekje të atij kriminali. Kërkon dënimin me vdekje për baban tënd. Po.